Ofendoi rënd Kiara Namos reagon për herë të parë. Ishte një moment nervozizmi. Ajo që i vuri kapakun fjalëve të rënda të Amosit ishte ofendimi që ai bëri Kiara Titos teksa debatonte me Luisin. Menjëherë pasi doli nga shtëpia VIP, Amosi nuk e komentoi atë ofendim duke thënë se nuk e mbante mend. Tani më, kanë kaluar ditë nga dalja e tij dhe aktori ka pasur mundësinë të shikojë videot që kanë qarkulluar. Teksa ditën e sotme, Amosi ka shpjeguar se ka qenë një moment nervozizmi dhe kjo fjalë ka dalë në sipërfaqe e padashje. Ndër të tjera, ka kërkuar ndjesë për këtë ofendim ndaj moderatores. Duhet ta shikoja me lupë çfarë kisha thënë. Ishte një moment nervozizmi. E kam parë që e kam thënë. Nuk e dija që e kisha thënë. Ka dalë në sipërfaqe e padashje. I kërkoj ndjesë, ka thënë Amosi. Kujtojmë se pas eliminimit, Amosi u shpreh se shaka e ti janë keq kuptuar.